te kërkoj rrogën. Veç unë era aj për foli. Shire tha. Gjoma një krevek me fletë, tha ju, 18 muj, tha po jëroj pa pare. Po tha veç se një po mjetë gjithë. Gjamëja ishte e vogël. Fshare vogël, ma o është ashtë gjamëja e zatë 3-400 ratë. Fshare vogël. Tha o e vogël se kreja makinës tha e fort, 200 vagona e ngre. Kreja makinës se lishta 3 vagona se në ngre. Tha unë e përqative kreja makinës të forta jam. Shka ngre 200 vagona. I gjetën vend na të na. Të na me nejtë, në të stonin tonë. E po bojmë ma betë. Kër o bojmë një muj, 200 antarë, pi kafe vënshin. U qulle vërku se në kom. Për në me ishte kone vogël ajo, gjamëja. Dhe kjo makineria rënde thirrjes islame me emrin Jakub Asipi, do ta linte një ditë Leverkusenin, për të kthyer në vendlindje, një prej të shumta akteve të tij befasuese, ku vërtet fjalët i vërtetoheshin me vepra dhe ku vërtet dëshira dhe synimi për ta ringjallur besimin në trojet e tij lidhej pasgjithshmërisht me synimin për ringritjen e vetdijes fetare dhe kombëtare të popullit çipërkisë. Më lajmëroj mu personalisht se e kam vendosur të largohem nga Gjermania dhe të jap kontributin tim këtu në vendlindje, se veç është shumë e nevojshme. Jakupi me këtë frym të dashurisë madhe që ka patur për fe dhe për atë dhe, ai edhe kthehet në vendlindje, shkurt për të thënë, për të bërë një revolucion fetar në fillim që nuk mbahet mend në ato troje. Syn i ka vunë syn, apo si thoni, ka vunë syn shenjë vetdijen e popullit, që është ngrin vetdijen e popullit. A është koha me të vërtet të zgjohemi? A është koha, momenti i fundit, 12:05, atë, jo 5:12, 12:05, momenti i fundit të zgjohemi. Treni po hec, në ala po shofi mondur. A je i menqur, a ke men, drejtov, qohë në kom, spjego vetës pak se ti je mas shumë i nderuar jem. Ishte një frymë e re, ishte një erë e re që po vinte në këto troje tonë. Hoxhi Jakub Asipi e nisi revolucionin e thirrjes islame duke nisur mos pari nga fshati i tij. Dhe ky një gjest jo pa një mesazh të qartë e të madh një herësh, siç ai dinte ti përcillte. Gjithnjë, jo vetëm me fjalë, por edhe me vepra. Filloi punën pikërisht nga vendlindja, dhe kjo është ajo përsëri që ne kemi nevojë sot për sot. Ai ka rregullu mos pari shtëpinë e vet. Pastaj del duke kërkuar me rregullu shtëpinë e tjerëve. Ai ka gjetë mundësi të shtrirjes së këtij revolucioni duke filluar sparë në xhamin e Slopçanit, ku për një kohë relativisht të shkurtër mund të them, xhamia mbushet e përmbushet dhe pastaj fillon që kjo xhami të rrezatoj, apo rrezet e saj të hoxhës të rrezatojnë edhe në për xhami të tjera. Ky është fshati Slupçan, i rrethit Kumanov. Fshat ku lindi dhe u rrit Hoxhi Jakub Asipi. Fshat të cilit ai përgjatë gjithë jetës së vet i dha shpirtin e tij. Dhe këtë e vërteton fakti se ky fshat me rreth 5000 banor u bë i njohur në mbar trevat shqiptare pikërisht për figurës së Hoxh Jakub Asipit. Kur ju drejtova studimeve për në Jordan, tha veç një po du me ta bë me dije, mos e harro Slupçanin. Askush pra nuk e kishte detyruar të kthehej në vendlindje. Madje gati që bër rregull që bijtë e popullit që shkolloheshin në dijet fetare, kur përfundoni studimet, të mos ktheheshin në vendlindjet e tyre, por të synonin qendrat e mëdha urbane. Dhe këtu vinte mësimi i madh i Hoxhës. Të madh nuk të bën xhamia ku ligjeron, por pesha e fjalës, forca e zvërtetës. Shumë shpejt, me kthimin e tij në Dhe, xhamia e Ebu Bekër në Slupçan u bën nëna e xhamive në trojet shqiptare, sepse aty ligjeronte Mulla Jakub Asipi.
o ti intelektual, o ti shkolluar, sa Kurani Kerimi nuk flet për të pashkolluar kurkur. S'ka ajet në Kurani Kerim që flet për një popull musliman të pashkollu, se në Kurani Kerim nuk ka ajet që flet për një shoqëri të pashkollume. S'ekziston si ajeti. Ekziston në Kurani Kerim ajeti i cili thot kështu: Bismillahirrahmanirrahim, inna fi dhalike la ayatin lil alimin. Kjo din është i zbritur prej qiellit për të shkolluar, për njerëzit që dit. Ne jemi të folë për matë diturin, nuk jemi të folë për ditur. Ne jemi të folë për matë diturin. Ai që është më i ditur, çka bën ai pra? Prej ku ai e fillon? Ai e fillon prej adhurimit krijuesit atij. Prej këtu e fillon ai çka është më i ditur. Adhuron krijuesin, atë që i dha mundësi të posedon gjanat të cilët nuk blehen, as ban pa to. Për shembull, a shitën treg men? Me dalë në pazar mi mush një par duqi men, a ka kësi pazarin dunjo? A shitët në pazar mare, a shitët në pazar njerëzi, a shitët në pazar mërzi, a shitët në pazar menquri? Jo, këto nuk shitët në pazar. Speca, portokalla, limona, bostan, edhe arrat hindijës, i ke në pazar këto. E këto që e kanë emnin mende dhe qoj njeri unë përpjet të Allahu Gjelle Gjelalu, këto ku shitën? Këto shitën në ate që në këtë bote ka emnin mësim. Dhe thirrja për t'u arsimuar, sidomos drejtuar rinis, u bë për Mulla Jakupin kryefjala e shumë ligjëratave të tij, si gjithnjë, pjesë e projektit për rizjimin islam. Kthimi i tij nga Gjermania në Slupçan, 16 ligjëratat e para i ka marrë për arsimin. Vjen pra prej qiellit të shtat, prej Lauhi Mahfuzit, libri më i madh që se ka pa as qielli as toka, fjala e krijuesit të njerëzisë, e prir nga ajeti i parë numër 1 për kazbritja, me fjalën numër 1 për ka ajeti, Allahu njerëzisë i drejtohet nëpërmjet gjuhës së Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam me fjalën: Iqra, ju pra të jeni në sallë dhe atë qerë, ummeti Muhammedi deri ku të pranon dilli prej kalim, lexoni. Ka thënë lezo. Lexoni se po fillon ardhja e sistemit të ri, të cilin do ta sjellë Allahu nëpërmjet njeriu të ri. Lexoni sepse leximi është ushqimi i botës. Bota han disa ende, ajo toka i han disa ende, ajo i han njerëzit edhe çka varroset në te, edhe e han njeriu ignorant. Ajo e han njeriu ignorant të hetën mbi tokë, kurse dietarët masi të hinë në tokë, ju ndihmon që të jesin mbrapa të gjallë. Kjo realizohet vetëm nëpërmjet një fenomenit. Ai fenomen është i zbritur me këtë fjalë të Allahut: lexon në emrin e Allahut tan bujar krijues. Lexoni emrin e Allahut tan. Por kur të lexoni, të mos lexoni një sen të kufizuar, të mos lexoni Kurani Kerimin dhe u mbyllëm, të mos lexojmë fizikën dhe u mbyllëm, të mos lexojmë hadisin dhe u mbyllëm, por të lexojmë çka ka sen në këtë botë për të lexuar, sepse leximi është fasat, është maja me të cilën vjen brumi i njerëzisë. Pa lexim brumi jon nuk goditet, pa lexim jemi shumë shtyprisht, pa lexim jemi popull i prisht. Neve ekip kjo fjalë ka ardhur me ndërtu pra dhe me ndru gjendjen në botë. Me fjalën lexo ka ndryshuar historia, me fjalën lexo ka ndryshuar periudha njerëzore prej Ademit deri në fund. Të nderuar, lexo. E veç sfidës së arsimimit, e dijes në funksion të ngritjes së nivelit të muslimanit, Hoxhi Jakupi ndikoi edhe në rigjallërimin e jetës jashtë mureve të xhamisë, duke aktivizuar sidomos rinin në aktivitete të ndryshme, duke thyrë kështu edhe një tabu të tradicionalizmit që gabimisht e mban larg besimtarin nga sporti dhe argëtimi. Filluam të organizojmë lloj-lloj sporte të ndryshme për ditën e Bajramit. Ai ishte iniciator numër 1 që ta bëjmë një të mbledhmë gjithë rinjtë të gjithë fshatrave këtu, të ngasim me kuaj, të 100 metre, 1000 metre të ngasim me atletik, të mirë me lloj-lloj të sporte të ndryshme. Në vitin që u kthei Hoxha, edhe në atë vit e regjistruam klubi futbollistik Besa, që e mban emrin Besa, ku ish iniciator dhe vetë Hoxha të jetë emri ta mbaj Besa, që fjala Besa është fjalë e madhe.